Mbledh firma duke ofruar poste, Basha i përgjigjet Berishës. Trillimet nuk ta zgjidhin hallin. Ish kryeministri Sali Berisha nga Foltorja në Tropoj akuzoi kreun demokrat Lulzim Basha se po përpiqet të mbledh vota duke ofruar poste drejtorësh dhe zëvendës ministrash në kabinetin e Tiranës. Basha i është përgjigjur kësaj deklarate përmes një postimi në Twitter ku shkruan se Berisha po përhap lajme të reme dhe se demokratët do të shkojnë në kuvendin e 18 dhjetorit sepse duan fitore dhe jo izolim të Partisë Demokratike. Mëtej, në postim, Basha shkruan se Berishës nuk mund t'i zgjidhë hallin as një trillim. Sali Berisha e di që demokratët po konfirmojnë pjesëmarrje në kuvend dhe përhap lajme të reme, duke dashur t'i poshtrojë ata. Demokratët do të vinë në kuvend më 18 dhjetor, sepse duan bashkimin, jo përçarjen, duan fitoren dhe jo izolimin e Partisë Demokratike, shkruan Basha. Asnjë trillim dhe mashtrim nuk ia zgjidh hallin Sali Berishës, sepse betejë e tij është për interesa personal, jo për demokratët.